Prokuroria e Posaçme Kundër Korrupsionit dhe Krimit Organizuar I kërkon gjykatës të konfiskojë gjithë pasuritë sekuestruara për llogari të çështjes Toyota Yaris. Hetimi pasuror për të dyshuarit si të përfshirë në sjelljen e 3.4 milion eurove kesh nga Belgjika në Shqipëri, ka vijuar pavarësisht fatit që patën në hetimin penal të dyshuarit Alfred Elvis Valdi, Klevi Cani, Edi Lika e Alban Mollaymerit. Në kërkesën e depozituar në gjykatën e Posaçme, SPAK kërkon të kalojnë në llogari të shtetit 3.4 milion euro dhe 80.000 franga zviceriane të gjetura në 2000 Toyota në portin e Durrësit. Konfiskim kërkohet edhe për një godinë banimi dykatëshe dhe një sipërfaqe trualli prej 404 metra katror në Tiranë, si edhe dy sipërfaqe toke gati 1000 metra katror në total në gjirin e Lalëzit. Po ta kanë zbuluar Toyotën. Dosja penale që trazoi skenën politike në qershor 2018 u hetua fillimisht nga Prokuroria për krimet e rënda, por më pas për shkak se nuk u gjetën prova për grup kriminal dhe pastrim parash, I kaloi për kompetencë Prokurorisë së Tiranës. Një muaj më parë, në nëntor 2020, gjykata pushoi akuzat e ngritura për 4 nga 6 dyshuarit. I pandehur në lidhje me milionat e eurove përfundoi vetëm Elvis Valdi, I cili do të gjykohet për mosdeklarim të tohollave në kufi. Hetimi provoi se parat ishin marrë nga Valdi tek një shtetas gjerman për ndërtimin e një biznesi në Shqipëri. Në gjyq do të shkojë edhe Agim Çeka, por për akuzën e armbajtjes pa leje.